Të dashur vëllezër dhe motra më Krishti. Zoti ynë Isu Krisht, një të shtunë ishte duke mësuar njerëzit në një sinagogë. Edhe ja një grua që kishte frymë sëmundje 18 vjetë dhe ishte kërrusur e nuk mundej fare të ngrihej drejt. Edhe Isu kur e pa e thiri dhe i tha: "Grua, je çliruar prej sëmundjes sate." Edhe vuri duart mbi të, edhe ajo menjëherë u drejtua dhe lavdëronte Perëndin. Por i pari sinagogës u përgjigj me zemërim, sepse Isu ditën e shtunë e shëroi dhe i thoshte turmës: "6 ditë janë, në të cilat duhet të punoni, ndër këto pra e janë e shërohuni e jo ditën e shtunë." Zoti pra u përgjigje i tha: "Hipokrit, gjithsecili prej jush ditën e shtunë a nuk e zgjidh kaun e tij a gomarin e tij nga grazhdi, edhe e sjell e i jep ujë? Edhe kjo është bie e Abrahamit, të cilën ja tek e pati lidhur Satanai 18 vjet, a nuk duhet të zgjidhej prej kësaj lidhjeje ditën e shtunë?" Edhe ndërsa ai po i thoshte këto, gjithë ata që i dilnin kundër turpëroheshin, dhe gjithë turma gëzohej për gjithë punët e lavdërueshme që bëheshin prej tij. Sipas pasazhit ungjillor të ditës së sotme, Zoti dhe krijuesi të rëditur shkon në një sinagogë për t'u mësuar njerëzve vullnetin e tij, të predikojë kuptimin e vërtetë të ligjit që ai i lasi trashëgimi njerëzimit dhe të korrigjojë falsifikime dhe shtrembërimet e shkaktuara nga mëkatshmëria dhe mosbindja e disa hipokritëve. Zoti ndan bujarisht dashurinë e tij, shëron njerëzit prej pësimeve të trupit, fal shëndetin e trupit dhe të shpirtit, punon për shpëtimin e botës. Por për njerëzit hipokrit, mendje ngushtë dhe zemër ngushtë, ai është duke bërë gabim. Sipas tyre ai gabon sepse punon të shtunën, gabon sepse fal dashuri të shtunën. Sipas mendimit të tyre të shtunën, që është pushim, dashuria ndalohet. Ditën e pushimit të së shtunës, të vuajturit duhet të vazhdojnë të torturohen, të sëmurët duhet të vazhdojnë të vuajnë, nevojtarët dhe të lënduarit nuk duhet të kërkojnë ndihmë, nuk duhet të rendin drejt shpëtimtarit. Zoti shëroi gruan e krusur dhe qortoi kreun e sinagogës gjatë ditës së shtunë, për të treguar kuptimin e vërtetë të urdhërimit për ditën e sabatit, për ditën e pushimit. Është vullnet hyjnor që në një ditë të javës njeriu të pushojë prej punëve të tij jetësore, të pushojë dhe kohën e tij t'ia kushtojë dashurisë së Perëndisë dhe të afërmit. Me fjalë të tjera, pushimi dhe shlodhja nga lufta e pandërprerë për mbijetesë janë në specifikat e krijimit të njeriut. Puna nuk është një diktator apo një tiran. Ajo është imponuar për të siguruar jetën, por nuk është gjëja më e rëndësishme në jetë. Njeriu punon për të jetuar, por nuk jeton për të punuar. Nga ana tjetër, pushimi i një dite të javës nuk jepet në mënyrë që njeriu të bjerë në dembeli. Zoti cakton një ditë si pushim prej jetës profesionale, por jo një ditë pushim prej vetë jetës. Zoti ligjëron për një ditë që njeriu të mos punojë për para dhe përfitime. Ai e nxit njeriu që një ditë të javës të vendosë prioritete të tjera mbi paratë, të vendosë prioritet marrëdhënien me Perëndin, por edhe dashurinë dhe ofrimin për të afërmin e tij. Pushimi pra është një lloj pune, por është një punë më e lartë, më e gëzueshme dhe më shpëtuese. Të gjitha shoqëritë dhe kulturat shprehin vullnetin e Perëndisë për pushimin dhe rigjenerimin e përditshëm. Njeriu nuk mund ta bëjë rrugëtimin e jetës së tij pa pushime. Dita e pushimit një herë në javë është bujtina e vogël relaksuese në rrugën e mundishme të udhëtimit njerëzor. Për të krishterët, dita e pushimit i kushtohet mbi të gjitha Zotit dhe Krijuesit, dhe për këtë arsye ajo quhet edhe ditë zotërore ose Kiriaki. Dita zotërore për ne të krishterët nuk është e shtuna, por është e diela, dita kur Zoti ynë Isu Krisht u ngjall së vdekurish. Kjo ditë për të krishterët fillon me lutje dhe kishërim, me pjesëmarrje në misterin e Eukaristisë hyjnore, me pjesëmarrje në misterin e liturgjisë hyjnore. Besimtari ditën e diel takohet dhe bashkohet me krijuesin e tij, ndriçohet nga lutja, mësohet prej predikimit, dashurohet dhe dashuron brenda në shoqërinë e vëllezërve të tij. E diela bëhet një panair, një ditë qetësie, paqeje, gëzimi dhe ngazëllimi shpirtëror. Çdo e diel për të krishterin është Pashkë, një kalim nga poshtë në më të lartat,
nga gjërat e prishura dhe të përkohshme në gjërat e paçmuara dhe të përjetshme. Nuk ekziston fuqi që mund ta mbajë besimtarin larg prej liturgjisë hyjnore në mëngjesin e të dielës. Nuk ekziston diçka më e rëndësishme dhe më e çmuar se sa momenti kur bien kambanat e së dielës. Pas liturgjisë hyjnore të së dielës, të gjitha janë të lara në dritë, në shpresë dhe në gëzimin e vërtetë. Java që vijon më pas nis me fuqi dhe gjendje të mirë shpirtërore dhe emocionale. Nis me një bekim që jep jetë gjatë gjithë javës. Gjatë ditës së diel besimtari ndjen veçantinë dhe vlerën që ka. Ndihet birë dhe trashëgimtar në pallatin e atit të tij dhe jo një mjet për mbijetesë dhe përfitim. Për të krishterin, e diera nuk përfundon kur prifti thot në përfundim të liturgjisë hyjnore me uratat e etërve tanë. Ajo vazhdon me kontaktin e dashur vëllazëror me të tjerët. Kafja e mëngjesit të së dielës, tryeza festive e drekës së dielës dhe shëtitja e të dielës janë mundësi të shkëlqyera për t'u qasur njerëzve me dashuri, për kontaktet vëllazërore dhe për bashkimet familjare. Është më e rëndësishme, edhe më e rëndësishme është vizita tek një i sëmur, por edhe ofrimi dhe mbështetja për dikë që ka nevojë. Të gjitha këto veprime shenjtërojnë besimtarin dhe e bëjnë liturgjinë hyjnore të vazhdojë deri në fund. Krishti shëron sot gruan e karrusur për ta shpërblyer atë, pasi me gjithë sëmundje dhe dobësinë e saj, nuk nguronte që të shkonte në tempull dhe përpiqej që me lutje dhe shenjtërim të luftonte demonin që e kishte lidhur. Por gjithashtu qorton edhe kreun e sinagogës, pasi mund të shmangte një anshmëri në interpretimin e pushimit të së shtunës. Me anën e këtij qortimi, Zoti na kujton të gjithëve se dita e pushimit, e cila e kushtohet Perëndis, është pushim vetëm prej veprimtarive profesionale. Pushimi nuk është një ditë dembelizmi, është një ditë lavdërimi ndaj Perëndis dhe një ditë dashurie për të afërmin tonë, ditë shenjtërimi dhe ofrimi, ditë gëzimi dhe qetësie. Prandaj është ditë që modelon ditën e tetë dhe të pafund të përjetësisë, ku këngët e kremtuesve do të jenë të pafundme dhe kënaqësia e atyre që do të shijojnë pamjen e fytyrës së Perëndis do të jetë e pafund. Dashur Zoti që të gjithë ne të marrim pjesë në këtë të diel të përjetshme dhe të pafundme. Amin.